O ti koleg. Urdhno. Çka kona sa bre? Kurgjo hiç ka ti? Vallaj kurgjo. E ai pagujte veç kemi iftarin e pas ka bësh 27 cent, çore? Hoti e? Që kjo s'di a hoti, jo, veç me iftarit po thot. E kum thirr ma herë, tha ma vonë. Ra mra burr, thuj beri parë mos bën hajgare për 27 cent ai, 27 cent ai. Të bankë është, ty me miliona kena të bëjmë, mos bëj hajgare. Vjen, prej vjen se s'ka shumë, s'bes. Edhe çka Sania, dhe dje kum thirr kjo par Sania. Çe 2 cent borxh. Belik bosh ja? Po, 2 cent borxh, po mos bëj hajgare, po thirrën telefon thuj beri më një herë. Po, thirrën të lajmëro burri vetë thuj gruaja jote ka 2 cent borxh, mos bëj hajgare. Kjo dhe vitin e kaluni ka pas 15 cent. Kësaj njeri banka s'din çka me konfisku. Burrin jo, na në Qa po të vi burri vet pa punë, po thirrë thuj biri 2 cent thuj. Po në kofer thuj 50 sa i kam jetë vjet. 13. Mos i çoni kredita çështë mo. Koleg, a di çka ka tre? Hajde koleg. Du mu martu. Hajde koleg për hajr, s'ka ka diçka e veçantë të marr toni martu. Kisha thonë ty për hajr pa jam jo. Jo, nuk ka lidhje me hajr se kush është e jotja. Koleg. Për hajr koleg, a je bo gati, a je okej? Krejt senet i kom bo, paret krejt pa restoranit s'kom mujt me gjetë alo. E më baj gare restoranti, pa i mas kali, mas leti është restorantin me gjetë sot. Ku bre me gjetë? E ki mëre Iliria Deluxe, e ki e është perfekt është. Iliria Deluxe? Po. Ku është ky? Po Dujevë. A të vjen nusja po Dujevë? E, shkoj edhe unë e lema nusja. Po Dujevë. E ki perfekt, staf profesional, ndriçim, tonat mirat e ki. Edhe unë e kom u martu, edhe fëmija mi, edhe gruja në qatë restorant, ma i mirë. Bravo. Mirdita. A muj? Po i nderuar. Ja muj të te, se na mirë. Mirë, mirë, faleminderit se mirë, mirë, është njëri, është njëri, se na çashtu e ke, mirë është. Mirë, çka muj me nimu? Kam u martu si vjet aty. Hajde për hajr atje. Faleminderit. Me të zoko kum se po martoj shumë për ditë po më Me gru tonën, a? Po jo me gru me çik Baballok. Baballokit se po. Okej, se ma roki që kime thonë që to, ha? Ma roki. Po, po me gru teme kanë kam martu. Jo, po, po njëri që edhe, edhe veç vetëm për martu, të kalë të i drejt. A vëdim, me ku provu ty të resh për mujshe. S'mund. Po tash keme konë edhe njëri tjetër. Qysh je ti? Mirë, faleminderit. Qa dole, qa më në më të mirë? Sorry, no, qa Po jo, a di thash, me si pa du mu martu, thash, një kredi me mujtë me tërhjek, a din kështu, për martesë, për dasëm. Okej, një kredi, Po. mirë, sa shuma? Po, qëraj, më më vy realisht më kishin vy një 1 milioner, ose qatë shumë kam bërë, që a din 1 milion s'milion, po vish për dasëm 2000 copa, ma shumë ja. 2000, a? Po. Po flash pak me kolegun. Ani, ani, fal. Koleg, shumë kemë me ardhë ato dhe me thonë atë poshtë që me shkuar këtë në altë. A? Ato edhe poshtë. A? Ja, bash, i kem do kodet bankës se vetë. A më mund të thonë për më shkuar atë poshtë, më shkuar atë kreditin për poshtë, më shkuar atë kreditin personal. Po kjo? A di shka? A pe merr shtetin në sistem ka dale, le ta mush aplikacionin edhe qyrë në fund. Klient i nderuar, do të më mush një aplikacion? Po, ani. Mandej na shqyrtojnë edhe me kolegun edhe shohim se ku jemi edhe, a bon? Po, faleminderit shumë. A po nihesh mirë kështu? Shumë, shumë, super. Okej, faleminderit shumë mirë. Si në bankë tonë. Mirë. I nderuar. Po, na. E mushum aplikacionin. A, ani mushë dhe? A keni shtëpi? Urdhë? Shtëpi, a keni shtëpi? Po, që, kështu, na, de facto shtëpi kena, po din, po bashkë me vllazni edhe nuk u the me shti në hipotekë se di ku na i bjen, a din në fund dhe se do. Mirë, Pelaçi jo, s'pas Jo, shtëpi. jo, Okej, jo, ma. Tokë, ka keni tokë? Qëre, realisht na dhe tokë e kema, bedin kështu pa, dhe ajo është bashkarisht me vllazni, a din, Bashkarisht me- edhe ne vllazni kallabllaki nuk e din, sigur njëri, a mbjen ai trua, s'mbjen, edhe kështu që... Pelo jo. Ju. Okej, a keni bakti? Ba, çka? Bakti, do më thonë bakti bujqësi. A, po më në lopë kështu? Po dhe lopë, a keni lopë në shtëpi? Po? Jo, në shtëpi po, e kam një lopë, një vllaz, se kej si lopë, amo, no, jo. Jo. A ti jo. Okej. Edhe këto jo. Kerr, a keni kerr? Vetur, vetur, kerr, vetur. Që, vetur realisht, e kena në një vetur, a di po mingja e vozit se na s'kena leje, kështu që a din është në emën të mingjës, Do po më din. thonë jo. Jo. Po flas me kolegun edhe mandej kthehemi edhe ani, ani. Koleg. Pe diti. Po, më thani, klienti po thotë që më thonë tonë dhe më shënë dhe shumë më marrë në alta më marrë, A? më marrë dhe shumë. Jo, po, Kena na me- të me- flasë, a, të flasë. Bon, ka të shpejtë. A më marrë të po që më marrë të naltë drita që të për kërë për qatë sohës, më të për qatë për kërë dhe më dhe më të dhe a më Ky, a? dhe po ke. Ja, kolegi refuzohet, kam zaj. I nderuar, Urdhë. Aplikacionin që ke mush, Po? banka dhe më thonë, të kishe mush këtë aplikacion për rast social, e kishe marrë të sigurt. Po? Po nuk mësh me marrë kreditin për arsye se me qatë dhe me pagu ratën. Ti s'pas ki kurgjë, tokë jo, kerr jo, kurgjë. Do thot, ma refuzoni, a? Ta refuzojmë, na vjen shumë keq. Mo bre, Valloj, po. mo bre, Valloj, po. ku, jo bre, inshallah. Valloj, inshallah, po. Mo bre, o vllavim, o posh. Po. Po Po kartelën, po pinin e bankës. Mos ma bëmë pe pinin e kartës, mos baj gore. O vlla vjem qafu merr pa, di çka kum hjek dhe kum gjet nusën, a di, a di, a e din sa shumë të dua, a e din, a e din. Me s'pata mi thonë qështu kur nuk më pranejke, mezi që ma dhanë, lyp anej, lyp knej, lyp edhe knej, lyp edhe anej, mezi që e bona nusën, tash më ma ke din, Por, zëtin ama! Ma, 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 ndi kështë, ma, ndi kështë që se se filmat tërki kam i kam miri me të bajgore. Ula aty, ula aty më se më shti me kajt tash, ai. Që bre, pa? Për shurte me kolegën edhe... Ah, që të e? Sa me po puna dhe më dhe sa me po me dhe... Ah! Ne kjem po punë tonë, na fal. Ah, e kem të kodën atë, më me folë në para ti e kështu, bla, bla, bla. A më morë që me thonë të portë dhe me thonë kemi kulqe me zore të dhe aftë, të me morë në barë, dytën, dytën, Ani pravo dhe herë. Vëra veç për prononcim, vëra veç fletën altë edhe për prononcim. Po pak para pa tutëm djalë. Jep edhe një mundësi të sistemit, një aplikacion le ta mush dytën, nashta ka fat. Okej. Pravo edhe një herë. I nderuar. Po. Unë i thash klientit tam, se më morë edhe në në pak më çuan, më çuan, në në veç pak më kohë, ko ko për jenë. Se kupton, se kupton. Do më thonë, po ta dhojnë edhe një mundësi. Aha. Po, banka po ta jep edhe një mundësi. Shumë faleminderit. Pe mushëm edhe një aplikacion tjetër. Perfekt bankën. Me qenë se ka qenë si far krize puna e Po, mm -hmm. pe mushëm edhe aplikacion. A po, a, po, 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 me I nderuar, okay. koncentrohu. Po. A keni shpi? Shpi? Po. Pesë i kena. Vllavi madh ka 5 kat, tani vjen vllavi dytë 4 kat, unë kam 6 kat për veti, 3 kat ai tjetri edhe një shtëpi e kena 2 kat ato nuk rrina këtu veç për verë se shfrytëzojna, kena shtëpia sa dush. Mirë, mirë, a me shku për kena shtëpia sa dush? Okej, mirë, mirë. A keni tokë zotni? Tokë! Tokë. Valla dikun qysh e di nja 50 hektarë kena, a din? 50 hektarë? Po, po, mjellum kallamoq, mjellum, a din tokë shumë kena bo, se i kum ble traktora, mjete bujqësore, krejt fin të ri, të mirë, modern, të Agribau, i kum marrë, po. tash pe livrej, pe baj kështu, perfekt, perfekt, perfekt. Perfekt, jo, mirë shumë. Mirë, a keni bakti bujqësi, a keni lopë, po menoj? Bakti bujqësi, po. po, e kam bakti bujqësi, e kam në raft në Frashit, e kum lexu para një viti. Ja, ja. Ja, ja, është asi mirë, a vdi kështu, po, po menoj, a keni lopë, a keni... A, oh, 50 lopë i kam. 50? Po, 50 lopë, tana milen... Allah i lem falë, po bojnë 50 atë mu... A, po shkon me, a po mëni me najtë aty. Si me renë bojnë aty mu... Të ka dhe qërkut? Po, po, Pe 50 lopë, janë 50 vjetë, a pëtin? 50 vjetë ata, ata 50 vjetë rritin, mas një viti bojnë edhe 50 tjerë. Edhe këty lopë mojnë, bojnë edhe 50, Ka bojnë lopë? Mojnë. Edhe i kena dikun 350, 350, 40, dhi, jo, dhi, po lop, lop, po, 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 edhe një dhi, po. Mirë, a keni edhe një dhi? Po. Ato hazret, a? Okej. E mirë, a keni vetura, po që keni vetura, a keni kerr? Vetur, kerr, po ti kam sa dush, dy kam, jo dy, po tri, pasna, BMW, Mercedes edhe kerrin që e shetiti djalin. Okej, tri. Tri të ashtu. Bile, e, me BMW. A ko interesant me BMW, dje, një ditë që shumë hinë kthesa, bëzin, pra më do qaq shpejt që më hinë kthesa, drejtu, dhe kështu. Ruje, ruje, ruje se këtë hish dhonër, po hinë kthesë pa hinë. Ja, të di. Ja, më stanin, alo, po martu hinë kthesë, kë. Ta shtu veç ka me bon teshin në martesë. E, që ma qitë, kë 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 Se s'po shkon don me bë humor ta ta djem? Nuk e di, se di shumë mirë, për na, kë shumë mirë, bravo. Mirë, po flas me kolegun unë. Ani, ani, fal, ani vetë ti e din. Po, më tani. Ë, koleg, hmm. ky i pas katona, do të thonë veç me morë dhe më dhurë ato që më punë të naltë ato të porta dhe më thonë ato naltë drita që më dhe të naltë më thonë edhe më me neve kjo. Ah, po. A më mos më thua ato dhe më thonë që më morë ato që më pas për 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 dhe më çuar. Mas pari. Mos më ndodh, do veç me morë dhe më thonë dhe më çmë dhe. Çaja, çaja, po. Koleg. E ti shka thot një një gjashtë i bankës. Në bazë që ti aplikacioni se ka mush dytën, po. prap ju refuzohet. Po. Tregoj pak. Klient i nderuar. Po, po, po. Në këtë aplikacion prap keni dështu. Ju refuzohet. Ju refuzohet. Kush, qa, qysh? Refuzohet. A je dhija, hazret, po mënoj, ju refuzohet krediti, s'muni. Krediti ju refuzohet. Që, kolega, kolega, fol pa më... Refuzim, a di shka refuzimi? Ja. A je kona në ambasadë? Po. Ku ta kanë refuzu vizën? Po. E, qashtu, tu ka refuzu edhe krediti. A, najherë, veç pak, që të ma shanë se ka ka pak, kështu që zë. A hi vllau jot për pora në herë mulo, a dhe në banjo. E ku ke hi ti e ngul ujtë ftoft, s'ke pas ujtë drejt, e që kjo është qështu? Dhe thët, po. S'po ma jepni? Jo. jo. S'i plotëson kushtet. S'i plotësoni kushtet. Qysh e ke mush ti qit aplikacion ti ka ke milioner. Ty të ka qa dy kredita. Që po vynë kredit, ti milioner në posë që ty Mo bre! Vallaj po. Mo bre vllau jem, qysh bre vllau jem, pa një ty qysh posh! Posh! Dy pinat! Jo veç një, po dy pina, po është bankomatin. Po ma më për hajgo, po, po është sportelat me gjama, o, po, shaka bre të nësën bon. E, ulu, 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 se të bënë më të Ulu, ulu, ati, ulu. Ho, bre vllovi, jem... Ulu, bre, që aty mos më bë... Ulu, bre. Banka ka rregull, ulu, ulu. Ti nuk e harë, ti të banka nuk ta pasha, Allah, i banka këtu. Po e di që... Mos ma po be bankomatit se qështu tre veta atje nërë, i me 50 që njerit nuk dilke.